të gjithë, për shumicën, kështu edhe ata që kanë pak përvojë apo pak që merren me aktivitete publike, deklaratat e Zotit Thaçi se ai do të jetë kështu apo ashtu nuk janë serioze. Nuk janë për t'i respektu. Faktikisht, ai nuk do ta mbështesë dikund atë. Ai do të spjegoj se kush e bën atë zëvendës kryeministër. Kush i ka borxh atij, po flas me këtë fjalor, i pas ka dikush atë shumë borxh nga partitë VMRO dhe PMNE ose socialdemokratët si parti më të mëdhaja, që ja pas ka garantu këtij vendin, ai do të publikisht ta tregoj kush i ka Të në borxh. fakt e mundëson vetëm elektorati, vota. Pikrisht. Më duket se elektorati i ka mësu prallat e Zotit Thaçi, se ai për herë bëhet, hyn në qeveri, del në qeveri, ai në qeveri mund të hyjë kështu për vizitë se ishte tash. Tash ta pojmë pak se ndryshe nuk ka shpjegim me ironi. Ai hyri në qeveri, bën një takim me kryetarin e VMRO të PMNE-s, e si ishtë kryeministrin, do t'i ngrujevski dhe doli. Nuk është ndalume. A sa e dim në bas rrethanave, qeveri do t'i bëjnë partit i cilët kanë mbështetjen e elektoratit. Partit të cilët, për cilët programet të cilët i voton elektoratit duhet të jenë pjesë e programit qeveritar. Nuk janë vullnete personale. Faktikisht, fenomeni Thaçi është i njohur këtu për Mund të publikun. përsëritet 2006? Në varen qëfar kuptimi mund të Në përsëritet. kuptimin e përfshirjes së PDS-s në koalicion qeveritar. Mbaret kështu njëherë nga vota që do merë PDSH-ja, që si pas ne jemi gati në fund të fushatës, dhe parashikimet janë shumë të këqija nga sondajet, me 5-6 deputet në maksimum që mund të kapi, 5-6, të themi 7, më zbomi zemër ngusht, nuk mund të përfaqësoj elektoratin shqiptar, që ka aty është mbi 200.000 vota, po flas për vota aktive që dalin votoj. Dhe besoj që Maqedonia i ka provu këta eksperimente. Unë nuk kam ndonjë shqetësim. Nuk e besoj që VMRO të pëmne i ka ndonjë borgjë Zotit Thaçi. Nuk i ka, është e kundërta. Zotit Thaçi ka borgjë. Për arsye që i dinaj vetë, që janë botët e dukshme dhe është shembulli keq të mbajsh elektoratin duke ju thënë se dikush i premton atij të hyjë në qeveri. Do të hyjë partia, do të hyjë elektorati. Jo të hyjë në qeveri kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, siç thotë që vetëm Zoti Thaçi ditë do thotë ashtu, se thotë asnjë funksionar se ku do t'jetë, saj do t'ishte zëvendës kryeministër, po ajo nuk i mjafton, ajo do t'ishte edhe ministër i punëve të brendshme, ndoshta do të çojë një porosi ti shantazhon votuesët apo ato që se votojnë atë, që nuk mund t'i frikson se prapë nuk do t'a votojnë, me ofendime të bashkëpunëtorëve më të afërt, të familjarëve të bashkëpunëtorëve më të afërt, me ofendime të shumë funksionarëve publik, me një fjalor që edukata jonë nuk e toleron, po flas për edukat tradicionale, kështu shqiptare, Ju nuk jeni kundër përgjigjur me po të njëjtin fjalor. nuk kemi nevojë. Nuk kemi nevojë, ne kemi edukatën tonë politike, ne kemi programet tona, ne mundohemi të respektojmë hallet, vështërsitë që ka popullata jonë, e cila bën luftë për ekzistencë, disa shtresat popullatës, të cilat mundohen të përballojnë vështërsitë e kohës, krizën ekonomike, të arsimojnë fëmijët e tyre, të gjejnë një vend pune, të avancohen, dhe do të ishte tepër të ofenduese ne nëse do të grindeshim edhe do të bishim në nivelin e Zotit Thaçi, i cili ka një fjalor shumë ofendues. Dhe unë besoj, jam shumë i bindur, që elektorati do të të dëshkon, si që të dëshkoj me 13-in, për atë arogancë,
dhe prat mos respekt që tregon ndaj publikut dhe për mos pasjen e ofertës. 2-3 fjali ka në kampanjet e tyre. Se ata janë për parlament dy dhomësh, janë për një marrëveshje të re, dhe kjo është tepër teorike fiktive, sa që ata nuk e spjeguan formën se si. Se çka është ajo për ata.